Ko është tani që jemi në bisedë pra me mjekun, ju paralajmëruam pak më parë se sot në studio kemi të ftuar doktor Lulzim Brovina, i cili është internist, kardiolog. E me to do të flasim rreth sëmundjes së zemrës, rreth infarktit në zemër dhe gjithashtu metodave të mjekimit, stentimit e kështu me radhë. Emisioni është i drejt për drejt, si çdo herë. Keni mundësi të bëni pyetje edhe ju përmes numrave tanë të telefonave 038 244 408 dhe 244 409. Gjithashtu transmetohemi live edhe përmes Facebookut, andaj mund të na ndiqni edhe aty. Njëkohësisht mund të bëni edhe pyetje të cilat kanë të bëjnë me temën përmes mesazheve të cilat mund t'i dërgoni. Doktor, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, Brita, faleminderit për ftesë. Faleminderit edhe nga ana juaj. Pra po flasim për një sëmundje për infarktin e muskulit të zemrës, që është njëra nga sëmundjet që atakon apo prek më së shpeshti zemrën dhe që rreziqet nga kjo sëmundje mund të jenë shumë të mëdha, mund të jetë edhe një sëmundje vdekjeprurëse nëse nuk jemi të kujdesshëm me kohë. Është vërtet. Po filloj me definicionin e infarktit. Infarkti quhet vdekja një pjesë të muskulit të zemrës, e cila ndodhet për shkak të mbylljes së enës përgjithëse. Pse ndodh ky fenomen? Në shumicën e rasteve ndodhet për shkak se pllaka sklerotike çohet dhe aty interferojnë pastaj trombocitët, fibrina dhe vjen deri te krijimi i trombit, i cili e mbyll enën e gjakut. Ajo pjesë e cila është nër enën e gjakut nuk furnizohet me, edhe pra të quhet vdekje muskulit të zemrës apo infarkti i asaj zone. Infarkti është një sëmundje mjaft e shprehur. Llogaritet sot se në botë gjatë vitit prej infarktit akut apo prej sindromës akute koronare vdesin diku 7 milion njerëz, e cila i bjen çdo 4-5 sekonda vdes një njeri. Në Amerikë sindroma akute koronare është e pranishme në 1,5 milion pacient gjatë vitit, kur prej tyre 400.000 deri në 500.000 pacient vdesin. Do të thonë vdekja është 30 deri në 40%. Kosova nuk ka statistikë të saktë, mirë po llogaritjet në bazë llogaritjeve të shteteve të perëndimit ku dhe ne dikun pavarësisht nëse imitojmë ato statistika, bie që në Kosovë në 1 milion banor të ketë dikun 3 deri në 4.000 infarkte brenda vitit, që bjen dikun rreth 6 deri në 7.000 infarkte brenda vitit të jenë në Kosovë. Që është shumë për vendin tonë. Që është shumë për vendin tonë. Do të thonë gati një qytet e vogël vdes prej infarktit akut. Shkaktarët natyrisht janë të ndryshëm. Cilët po konsiderohen nëse mund të themi? Shkaktarët e infarktit akut llogaritën shkaktarët ku shkenca nuk mundet me ndiku dhe shkaktarët ku shkenca mundet me ndiku. Në shkaktarët ku shkenca nuk mundet me ndiku bëjnë pjesë gjinia, ku gjinia meshkuj është më atakune, më sulmune se sa ajo femrës, është raca e bardhë, e cila është shumë atakune se sa raca e zezë, është mosha ku shkenca nuk mundet me ndiku, kurse në grupin e faktorëve ku mundin me ndiku shkenca, janë sëmundjet të cilat na përcjellin gjatë jetës, aty bëjnë pjesë dhe vetit tona të jetesës, ku bëjnë pjesë pirja e duhanit, stresi, sëmundja e sheqerit, sëmundja e tensionit të lartë, ynyra tepër të ngjak, obeziteti, mos aktiviteti fizik. Do të thonë gjithë prania e gjithë këtyre faktorëve e bën që në mënyrë graduale ena e gjakut të mbyllet, të ngushtohet, pastaj të mbyllet dhe të vihet deri te pëlqitja e asaj pllakës sklerotike, e cila në fund manifestohet me mbyllje totale të enës së gjakut. Por a ka shenja më herët në fakt, të cilat na tregojnë se diçka nuk është në rregull para se të bëhet kjo mbyllje totale, para se të ndodh sulmi në zemër? Llogaritet se shenjat e infarktit para se të mbyllet ajo zonë, ajo arterie, derisa të mbyllet në 75% të diametrit të enës së gjakut, ankesat janë shumë të vogla. Kur vjen mbi 75%, atëherë te pacienti zakonisht gjatë një aktiviteti të shtuar fizik, ekziston mundësia me pas një diskomfort në gjoks, e cilat pacienti anashkalon diqysh. Të vallaj pata diçka mirë po më kaloj. Mandej janë pak pengesat në frymarrje, edhe ai proces normal që vazhdon nëse janë prezent faktorët dhe vije deri te mbyllja plotë e asaj ene. Pushanja tjera, a ka, do të thotë përveç
asaj jo komoditetit të cilën mund të ndjej pacienti kur mbyllet mbi 75, si që përmendët Kur fillon mbyllja mbi 75, atë pacienti post ankesave diskomfort në gjoks, ka dhe një lodhje, ka një plagështi, ka një ndjenjë jo të sigurisë, kurse kur vjen deri te manifestimi, atë zakonisht ankesat janë dhembja gjoksit, e cila është një dhembje shumë e madhe, është një dhembje shtrënguese, e cila din më shku deri në dykri dhe din më shku deri në bryla. Manifestim tjetër është ndjenja e vjelljes, ndjenja e të përzierjeve, ndjersitja dhe frika nga vdekja. Këto janë manifestimet klasike të infarktit akut të miokardit. Po, çfarë mund të bëhet në këtë fazë? Çfarë mund të ndikohet? Sa mund parandalohet kur kemi ardhur deri në këtë stad? Kur kemi ardhur në këtë stad, kjo është vetëm një smundje shumë serioze, domethënë vdekshmëria është shumë e madhe, dhe llogaritet që 50% të pacientave ende nuk mundin me mbri në spital dhe ata përjetojnë vdekje. Në pushtetet e perëndimit, në pushtetet e zhvilluara, ekziston regjistri nacional, ekziston strategjia nacionale e mjekimit të infarktit akut të miokardit, ku qëllimi i kësaj procedure, qëllimi i kësaj strategjie është që sa më shpejt të hapet ena e gjakut e cila është përgjegjëse për infarkt. Kjo bëhet me atë që të ketë qendra të kardiologjisë intervente, sa më të ketë staf të kualifikuar për trajtimin e infarktit akut të miokardit, kështu që në mënyrë pacientit të mbrijnë sa më shpejt të qendrat e tilla dhe përgjegjësi apo imperativ është hapja sa më shpejt e enës së gjakut e cila është përgjegjëse për infarkt. Kjo bëhet sot me metodat intervente, me metodat e vendosjes së stentit, në krahasim me metodat e mëhershme ku është bërë reperfuzioni apo është bërë rekanalizimi i enës së gjakut me barnë apo me medikamente. Po sa mund të arrihet në fakt që të bëhet një hapje e tillë? A duhet intervenuar shpejt pas një ataku, pas shfaqjeve të simptomeve klinike, sot ekzistojnë udhërefysht ku një pacient i tillë duhet në mënyrë urgjente ta thrasë ndihmën e shpejtë, e cila ajo ndihmë e shpejtë duhet të shkojë sa më shpejt te pacienti, në mënyrë që të bëhet EKG-ja. Ajo EKG të dërgohet me telemetri, të dërgohet te mjeku kardiolog, dhe nëse vërtetohet se ekziston infarkti, ai pacient duhet të dërgohet urgjentisht në një qendër ku kryhet intervenimi primar perkutant koronar, apo hapja e enës gjakut me vendosjen e stentit. Kjo periudhë sa merr kohë në fakt? Ideale kështë qenë që kontakti i parë me pacientin dhe vendosja e diagnozës mos të kalojë 10 minuta. Kjo kështë qenë ideale që shkryhet në perëndim. Tjetër ideale shka është, prej ati momenti kur vendoset diagnoza, deri te vendosja e gjilpërës në arterien radiale, të jetë ma pak se 90 minuta. Edhe kjo do të thonë kështë qenë ideale për 90 minuta prej fillimit dhimbjes gjoksit, pacientit me hapje ena gjakut. Edhe de facto efektet e infarktit në këto raste janë minimale. Për atë bëhen qendra të kardiologjisë intervente në shumë vende, që distanca kohore të jetë sa më shkurt, për shkak që pacienti të mbrijë sa më herët në qendrën e tillë kardiologjike. Po, a do të thotë që ka filluar një sulm kur pacientit fillon që t'i dhem gjoksi, që t'i ndjej ato shenja, a është kjo një shenje para sulmit apo veç sulmi ka filluar? Kjo është shenjë që tregon se sulmi ka filluar. Do të thonë ankesat procesi ndodh veç. Do të thonë procesi është në zhvillim e sipër. Fakti që pacienti ka ankesa, fakti që ka ndryshime në EKG janë të mjaftueshme që mjeku ta vendosë diagnozën e infarktit akut dhe sa më shpejt të dërgohet në qendrën për hapjen e enës së gjakut. Është një thënie për biznesmenet ku thuhet se koha është ari, kurse ne në kardiologji kemi se koha është muskull. Do të thonë sa më shpejt të hapim atë enën e gjakut, e shpëtoj muskulin e zemrës prej vdekjes apo prej nekrozës apo infarkti që i thojmë. Pra atë ne detyrimisht imperative kemi kohën. Sa më shpejt, aq më mirë. Po. Mirë, ne thamë se do të marrim edhe telefonuesit tanë, ata të cilët kanë për të bërë pyetje pra rreth smundjes së zemrës, rreth infarktit, konkretisht rreth mënyrës së trajtimit, stentimit, mund bëni pyetjet e juaja prej tani neve që i kemi hapur telefonat tanë, 244-408 dhe 244-409, janë numrat përmes të cilëve mund të inkuadroheni drejt për së drejti, duke shtypur edhe numrin hyrës për Prishtinën që në çdo herë mbetet 038.
Në qoftë se veç ka arrit telefonuesi I parë, do ta kishim inkuadru. E kemi telefonuesin, përshëndetje. Përshëndetje. Me kë po bisedojmë? Po bisedoj me vezirë, një paciente. Po? Një pyetje për mjekun. Po? Që 8 vite I kam stent të zemër, që tash kom pak lodhje, dhe sheqeri po më ngritet. Kjo është pyetja juaj, keni pas sheqerin edhe më herët, apo? Jo, që 3 vite kam sheqer. Kam pas një prakt. Nëse keni doktor për t'i bërë ndonjë pyetje shtesë, Jo, intereson diçka apo? Faleminderit zonjë, ju përshëndesim. 8 vite ishte me stent. 8 vite, mirë, do më thonë atër ka pas infarkt, më siguri është hapje e në gjakut dhe në vendos stentat. Kjo lodhja plagështia mund të marrë edhe prej zemrës, mirë po mund të marrë edhe prej faktorëve tjerë, ku llogaritet sheqeri, smunja e sheqerit, hipertensioni, pagjaksia, forca muskulit zemrës. Do më thonë, relativisht gjendja nuk është aq e keqe mas 8 viteve kur vendos stentat, kurse smunja e sheqerit de facto nuk është e lidhur me vendosin e stentave apo me infarktin akut, do më thonë është një smundje e veçantë. Mirë është me bo kontrol, me këshyrë sa është një ehokardiografi, me këshyrë sa është forca zemrës, kurse sheqeri normal duhet me qenë në mbikëqyrjen e mjekut përgjithëse endokrinologut. Duhet marrë terapi apo duhet me marrë terapinë përkatëse. Po me stentin si mund të kontrollohet gjendja e stentit si është pas 8 vitesh? Gjendja e stentit, kur vendoset stenti, do më thonë kryet hapja e enës së gjakut. Themra e akilit stentit është ringushtimi I stentit, I cili sot me stentat cilët janë sot në treg, është shumë ma vogël ringushtimi se sa në fazat fillestare ku është prodhu stenti në vitit 82-84. Tani rimbyllja stentave, cilët I kemi stentat të lynë me ilaçe, apo drug-eluting stent, DES, ata stenta kanë rimbylljen ma pak se 2%. Ka stentat që kemi rimbylljen ma pak se 1.6%. Do më thonë, ndodhia me ndodhen stent është shumë e vogël. Mirë po prapë se prapë varet prej mënyrës së jetesës së pacientit, varet prej faktorëve cilët janë prezent. Do të thonë, është prezent smunja e sheqerit, është prezent prania e yndyrnave në gjak, është prezent hipertensioni, a ty mos pacienti duhonin, a është aktiv, a është obez. Do të thonë, ne në fazën akute zgjidhim problemin akut, kurse ma vonë krejt varet prej mënyrës së jetesës dhe prezencës së faktorëve të rrezikut. Si vërtetohet stenti? Stenti është I përban prej qilikut, prej molibdenit, prej niklit. Do të thonë një gjatësia stentit dihet, një gjatësia qilikut sa është me 100 vite. Mirë po, e vetmja mundësi me ndodhë diçka në stent është tromboza në fazën akute, kurse restenoza në fazat kronike, cila është ma pak se 2% rasteve. Po, që thotë rreziku është Rreziko mjaft I vogël. është, mirë po është shumë I vogël. Po. Mirë, do ta marrim një tjetër telefonues, alo? Alo, përshëndetje. Alo? Apo në dëgjon tash? Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe për juve. Jam një dëgjuese nga Peja, për cilë emisionin. Jam 40 vjeçare nga Peja, dëshiroj të jem anonime. Kam shtrëngim në zemër, muskli I zemrës në vend, e desha me ditë se është kjo. Lodhjes apo prej stresit apo prej... Nuk po di pse. Mirë, ndoshta doktori mund ta di pse. Faleminderit për pyetjen. Çdo shtrëngim në zemër në moshën të meshkujt mbi 45 vjet, kurse të femrat mbi 50, është mirë të shqyrtohet dhe të gjendet arsyeja pse ndodh ajo. Në këtë rast preferohet të bëhen një paranaliza laboratorike, që quhen parametrat hematologjik si janë, parametrat e lipideve dhe të sheqerit. Pacientët të bëjnë një EKG, të bëjnë një ultrazot zemrës dhe në fund të bëjnë një test të ngarkesës ushtrimore apo stres test që I thojmë ergometri. Shiqojmë si dalin këtu, nëse këtu dalin pozitive, atëherë na sugjerojnë mos është në enë e gjakut e ngushtuar dhe preferohet pacientit të kryet koronografia. Nëse këtu nuk gjejmë kurrë asgjë, atëherë preferohet trajtimi konservativ. Po, e përmendët koronarografin, është e mundur që në të gjitha këto analiza, stres test, më pas të tjera të cilat bëhen të mos vrehet asgjë, të jetë gjithçka në rregull, sidomos në stres test,
E në koronarografi të vrenë se ka ndryshime? Është e vërtet, në rezultatin e koronografi kemi të rreshme pozitive edhe të rreshme negative. Çka do të thonë kjo? Kemi raste kur të pacientët e kryjmë stres testin, do të thonë e kryjmë ergometrin, edhe ajo del pozitive, kurse kur ta kryjmë koronografin, del negative. Kjo ndodh më shpesh ndodh te femrat, për shkak të zdredhjes së enës të gjakut. Ekziston mundësia kur Po cilës duhet i besohet në këtë rast? Koronografisë. Koronografisë. Ekziston mundësia kur stres testi del negativ, kurse koronografia na del pozitiv, do të thonë na del me ngushtime. Atëherë stres testi pse bëhet? Pse bëhet stres testi? Stres testi është një provë ushtrimore, e cila tregon për ankesat e pacientit dhe ndryshimet në KG gjatë aktivitetit fizik. Mirë po specifiteti i stres testit është diku në 62%, kurse koronografia ka 99.9%. Për atë llogaritet që koronografia sot edhe në të ardhmen rreth 20 vjet do të jetë standardi i artë për detektimin e sëmundjeve koronare. Do të thonë kjo është sikur si screening, është si provë një vërtetuar. Screening, po. Por me qenë se stres test, do të thotë po pas ka mundësi që ta jep të kundërtën me atë me koronografin. Atëherë mund të jetë edhe ky rezultat i mirë nëse del në stres test, mund të jetë i rrejshëm dhe pacienti të jetë me dëme e nuk shkon fare në koronarografi. Ashtu është, kur del stres testi pozitiv, gjithsesi na si mjek jemi detyruar pacientin me dërguar në koronografi. Se koronografia është metoda e cila vërteton sakt ka apo s'ka ndryshime në arteriet koronare. Po, a mund të jetë negativ stres test dhe pozitiv koronarografi? Edhe ajo ekziston mundësia, del stres testi negativ, kurse koronografia është pozitiv. Pra atë sot tendenca është më shku ka koronografia, cila është një metodë shumë më specifike. Më avancuar, po. Një pyetje e kemi këtu në Facebook që e pashmëret ndër pyetjet e tjera, që ka të shumta, por që kanë të bëjnë me temën tonë. Të është e vërtetë se edhe në Kosovë kemi raste të vdekjes nga infarkti në zemër, edhe moshat 20-30 vjeç. Është e vërtet, infarkti ka vdekshmërinë dikun 30%, 29-30% infarkti ka vdekshmërinë. Do të thonë, kur fillojnë simptomet e infarktit, vdekja prej saj është dikun 29-30%. Prej këtyne, 50% nuk mujnë me arritë në spital të gjallë. Do të thonë, ata vdesin gjatë rrugës, gjatë transportit. Infarkti përpara ka qenë në moshat më të shtyne, mirë po sot çdo herë është ka vjen ka moshat më të reja. Ndër tjerat është edhe abuzimi me substanca narkotike, të cilat edhe shkaktojnë spazmin, i thojmë na, apo ngushtimin e enës të gjakut, të cilat manifestohet me infarkt. Po. Kemi telefonues që po na presin, më pas do të kthehemi sërish te këto moshat e reja të flasim pak. Përshëndetje, me kë bisedojmë tani, kë e kemi në linjë? Alo, përshëndetje. Edhe për juve. Deshta me bëni pyetje mjekut, burrin e kam smut. Ka aortën e zyrur në 4.7. Ka pas infarkt. Po? A mundet të më tregu diçka mjeku? A do të me intervenu shpejt në operacion? Apo shka me bo? Falenderoj. Fakti që është infarkti përjetun, na detyron të pacientin ta dërgojmë spaj në koronografi. Nëse është 4.7 aorta, varet në cilën pjesë të aortës është ai zgjerim, sa është gjatësia e zgjerimi, a ka zgjerim edhe në pjesën tjera, do të thonë duhet të bëhet koronografia, aortografia, duhet të bëhet rezonanca magnetike e aortës, angiografia, rezonancë magnetike e aortës dhe konsultimi edhe me kardiokirurg. Do të thonë varet krejt ku në cilin regjion është ai, edhe sa është gjatësia e asaj pjese të ngushtuar. Mirë po gjithsesi duhet të bëj këto ekzaminime për marrë deri te vendosja diagnozës saktë dhe prognoza shkamatutje. Mirë, telefonuesin tjetër më duket që e kemi, alo? Alo. Shëndetje. Mëngjesi. Mëngjesi dhe juve. Alo. Mëngjesi. Ju dëgjojmë shumë mirë, a keni pyetje? Pa, jemi drejt për drejt në tenis, po? Drejt për drejt jeni, mjeku është këtu duke prit pyetjen e juaj. Mjeku mas po e do të përshëndes doktor Lulzim Brovinin. Apo janë dalë zërin televizorit, lutem. Në dhe zonë, mërë vitëm. Alo, po, që më njerë. Po? Një mëngjesi. Mund vazhdoni.
A keni pyetje për doktorin përveç e përshëndetet? Veç do të përshëndes doktor Lulzim Brovinën, Islam Krasniqin, ja pagarusha. Do një pacienti juaj? Po, pacienti, po. Faleminderit. Po të përshëndesim edhe ne. Do të shohim në qoftë se kemi telefonuesin tjetër i cili ka për të bërë pyetje, alo? Alo. Po? A jam lidhje? Drejt për drejt jeni? Jam ka prizeni, kam qitë para 6 muaj një aty stenda. Mirë për prapë kom dhinte në për gjoks edhe në kajnë e majtë ma tepër para në gjatit. A mundet me më tregu t'i shka eku? Mirë, faleminderit. I ka vendosur para 6 muaj. Po, para 6 muaj ishin të vendosur 2 stente, por sërish vazhdon dhimbja nga krahu i majtë tek i djati. Së pari është mirë të verifikohet a është kjo dhimbje prapë prej enëve koronare, do të thonë a është prej zemrës apo është prej natyrë tjetër të manifestimeve të smundjeve tjera në gjoks. Do të thonë së pari është mirë të vjen te kardiologu, ordinues, i cili duhet ta bëjë një EKG, duhet ta bëjë një ultrazo, eventualisht edhe provën ushtrimore, nëse ato dalin pozitive, atëherë preferohet prapë të bëhet rekoronografia. Nëse jo, atëherë duhet të ulëmtohen smundje tjera të gjoksit. Po. Zotëri, përmendi si janë vendosur 2 stente. Jo rrallë dëgjojmë për vendosjen e 2 apo dhe 3 stenteve. Nuk e di sa veprohet drejt, sepse ekzistojnë 2 palë mendime në këtë drejtim. Kur janë raste kur ka dëm apo ngushtime të më shumenëve të gjakut, a duhet shkuar me stente apo duhet bërë bypass në raste tilla? Fatmirësisht sot shkenca përgjithësi mjekësisë dhe shkenca jonë e kardiologjisë funksionon në udhërëfyst. Do të thonë, ekzistojnë udhërëfyst kur ne duhet të orientohemi për bypass dhe ne kur duhet të orientohemi për stenta. Te infarkti akut, hapësina për kardiokirurgji është shumë e vogël. Te infarkti akut, hapësina kardiokirurgjisë është vetëm në ato raste kur nuk mund të kryhet vendosja stentit për shkak të anatomisë së enës së gjakut, kur kjo gjendje është e shoqënuar me këputje të muskujt papillari, thojmë ne, kur kjo gjendje është e shoqënuar me rupturë të septumit interventrikular, atëherë hapësira kardiokirurgjisë është prezente këtu. Përndryshe, në shumicën e rasteve të infarkti akut, kardiologjia intervente është primare. Te rastet e ftofta, te rastet tjera elektive, nëse është i përfshin left mainin, e thojmë, apo trungu kryesor, nëse është e përfshin dega e majt me lezionet të tjera, atëherë vjen në shprehje operacioni apo vendosja bypassit. Posaçërisht, nëse funksioni i zemrës është më i dobësuar, është prezent smundja e sheqerit, atëherë vendoset për operacion apo për bypass. Do të thonë kriteret janë, guidelines-at janë, kështu që nuk ka dilemë për atë. Mirë po, duhet marrë parasysh se nuk janë konkurrente këto metoda. Këto metoda janë që ndihmojnë njëna tjetrën. Për shembull, ekziston mundësia kur edhe bypassi ngushtohet, atëherë në ato raste vendoset stent në bypass. Ka raste të tilla, gjithsesi, që për Clintoni ka stent në bypass. Edhe na kemi pas të qendrën tonë, kemi vendosur stent në bypass. Do të thonë, këtu janë komparative në mes veti, nuk janë që përjashtojnë njëna tjetrën. Po vendosja 2-3 stenteve sa është e arsyeshme? A është e mundur që të ketë stenta mbyllje vendosen aq sa ka nevojë, aq sa ka ngushtime. Do të thonë, nuk është numri kriter për kufizimin e vendosjes së stentave. Për shembull, ekziston mundësia të sindroma akute koronare, e përjeton pacienti vendosen 2-3 stenta, mas një kohë përjeton prapë vendosen stentat. Kurse nëse kemi një rast elektiv, ku i shohim që ka shumë ndryshime, është e përfshirë edhe trungu kryesor, atëherë normal që dërgohet në bypass. Kurse nëse është në mënyrë selektive, çdo herë është infarkti, atëherë çdo herë duhet të zgjidhet me stenta. Unë për shembull kam pacienta që kanë vendosur edhe 13 stenta, 11 stenta, mirë po ta kanë marrë në mënyrë suksesive. Do të thonë, kanë vendosur tash, mas disa vjetë prap 2-3, mas disa vjetë prap, do të thonë edhe numri tyre është rrit. Sepse ekziston një grup i mjekëve që nuk e përkrahin këtë vendosjen e disa stenteve. Unë po them fatmirësisht ekzistojnë guidelines-at, do të thonë nuk kemi na në shkencën tonë me dhënë mendime individuale, por janë guidelines-at që të lejojnë apo si lejojnë atë. Për folim sot për shkakun nëse në erën e para kardiologjisë intervente, para vendosjes së stentave, atëherë bypassi apo kardiokirurgjia ka qenë primat. Mirë po, me avancimin e kardiologjisë intervente, sot në shumicën e rasteve, do të thonë
99% sot zgjidhen me stenta, kurse 1 deri në 2% shkohet në operacione apo në bypass. Pse? Fal materialit më të mirë, fal përvojës të kardiologëve intervent dhe për atë që shkenca sot do ka shkon ka ndërhyrjet sa më pak invazive. Se ndërhyrjet sa më të vogla invazive dhe vdekshmëria është më e vogël. Rreziqet janë më të mëdha në raste të tilla. Mirë, a kemi edhe dikën në linjë tani? Alo? Mirëmëngjes. Edhe për juve, mirëmëngjes. Një pyetje për mjekun. Po? I kom gjitë 5 pikera. 2 herë i kom ruhe. Çfarë keni ngjitë 2 herë? 2 herë 5 pikera, bateria. Po? Tash që kohën e funit, ritmet e zemrës i kom mirë pej 60 të 70, mirë po kom mohec, pak mohec si shpejt, kom shërngim në gjyks. Qka mujë më posat? Faleminderit, zotrin. Vendosja pacemakerit, apo pacemakeri është një stimulus apo pacing i muskulit zemrës. Ajo është një metodë ku vendoset një aparatur e cila implantohet bateria në anin e majt apo të djathtë dhe elektrodat vendosen në muskulin e zemrës. Ajo bateri ndrohet pas 9 deri 11 viteve, kurse ajo shiqohet te mjeku kompetent, aritmologu, kurse dhembja gjoksit mund të jetë prej shumicën e rasteve, plus në moshë të shtynë, mund të jetë prej arterjeve koronare. Pra në këto raste preferohet të bëhen ekzaminimet cilat më parë i cekëm dhe eventualisht të bëhet një koronografi. Mirë, të kthehemi tek infarktet të cilat pra ndodhin te moshat e reja që ishim duke e biseduar më herët. Jo në të gjitha rastet konsumimi i duhanit, konsumimi i alkoolit, jeta stresuese janë faktorë të cilët mund të ndikojnë në paraqitjen e një sulmi apo një infarkti të zemrës. Kemi raste kur dëgjojmë edhe për njerëz të cilët jetojnë shumë shëndetshëm dhe psojnë një sulm të tillë. Edhe në moshat reja. Edhe në moshat reja. Janë bo punime ku është vrejtë se qysh në moshën të djemë të rritë që të kanë dekë në për luftra, është pa që plakat sklerotike ekzistojnë qysh në moshën e re. Do më tonë qysh në moshën 20 vjeqare fillojnë enë të gjakut më ngushtu. Bazë është prania apo mos prania e faktorëve të rrezikut të cilët atë ngushtim e rrisin apo e majnë në gjendje të tillë. Do të thonë çdo faktor i cili e ngushton enën e gjakut, prezenca e tij është faktor i cili në mënyrë determinante do të shkon ka ngushtimi i enës së gjakut. Do të thonë pimja e duhanit, stresi, pimja e tepërt të alkoolit, ynyra në gjak, tensioni, smundja e sheqerit, obeziteti, mos aktiviteti fizik, pirja marihuanës, krejta janë faktorë cilët e ngushtojnë enën e gjakut. Marihuana e ngushton me anë të spazmës. Krejta faktorë në mënyrë graduale ngushtojnë enën e gjakut. Llogaritit nëse janë prezent sa më shumë faktorë, ngushtimi do të jetë më agresiv. Llogaritet që ena e gjakut, nëse janë prezent faktorë të rrezikut, ngushtohet 8 deri 9% brenda vitit. Edhe për atë na si kardiolog kretë luftën e kemi në këta faktorë të rrezikut. Kretë kohën thojmë sheqerin, majën kontroll, yjerën kontroll, mos pi duhan, me pas aktivitet fizik, mos më shtu pesh. Do të thonë sa më larg ti majën faktorë të rrezikut nga pacienti, shancat për një jetë gjatë edhe pa ankesa kardiovaskulare janë më të mira. Po rastet kur ndodhi kundërta, kur në fakt nuk janë këta faktorë dhe ndodhin infarktet. Ato ndodhin shumë rrallë në krahasim me këta faktorë tjerë. Ajo është prezente shumë rrallë, mirë po ndodhin edhe ato. Ka mundësi gjenetike, ka mundësi tjera, kështu që janë prezente, mirë po numri tyre është shumë i vogël në krahasim me këta faktorë tjerë. Tek gjenetika, ku çdo smundje dhe ka bazën, fakt fillon mbështetja. Në qoftë se personat të cilët kanë predispozita gjenetike, kanë kujdes ndaj këtyre faktorëve të rrezikut, sa e vreni ju nga eksperienca e punës së përditshme, se nuk ndodhin më pas infarkte tek familjarët e tjerë, kur janë të gatshëm që t'jenë të kujdesshëm po mendoj si në ushqim, në aktivitet fizik, në këta faktorët e tjerë të konsumit?
Faktorët gjenetik gjithsesi janë shumë të rëndësishëm, pra atë në fillim unë e ceka në ata faktorë ku shkenca nuk mundet me ndiku. Do të thonë, fëmijët e një prindit që ka përjetuar infarkt kanë shans 50% më shumë me përjetuar infarkt se sa fëmijët e një prindit tjetër që kanë pas smundje tjetër. Do të thonë, nëse ose e kundërta, 50% janë shansat me përjetuar më shumë smundje maligne apo kancer, ata fëmijë që i kanë edhe prind me te, kurse me përjetuar infarkt janë shumë më të vogla. Do të thonë, gjenetika është gjenetike se përcjellet materiali gjenetik prej prindëve të fëmijët. Mirë po, kur ndodhin këtu ndodhi kardiovaskulare... Po flesni këtu të tëtë për infarktet të cilat ndodhin në mosha më të hershme, sigurisht. Sepse në pleqëri, vdekjet të cilat ndodhin, në fakt, çdo herë nga një sulm, qoftë në zamër apo në tru, shumica e vdekjeve ndodhin për të arsye. Ashtu. Mirë po, na duhet me qenë më të kujdesshëm kur ndodhin këtu ndodhi shumë më herët, do të thonë moshë më të re, atëherë është mirë edhe fëmijët pasardhësit e tyre të jenë në kontroll pak më rigoroze. Do të thonë të bëjnë analiza laboratorike që shohë çu është sheqeri, si është ynyra në gjak, edhe të edukohen me jetuar në mënyrë të shnetshme, në mënyrë të shëndetshme, pa praninë e këtyre faktorëve të rrezikut. Mirë, sërish kemi një tjetër telefonues, alo? A në dëgjon? Alo? Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Të tej komunës Vitis. Po dëgjojmë pak dobët, të lutem. Përshëndes. Cila është pyetja juaj? Ishte linje dobët, kështu që u ndërprer. Ne po provojmë që të inkuadrojmë telefonuesin tjetër. Alo? Alo, mirëmëngjes, dashja një pyetje mjeku. Po, urdhëron. Po dëgjojmë. Alo. Po dëgjojmë shumë mirë, cila është pyetja, të lutem? Do është një pyetje më jabon mjeku. Përshëndes stafin e Nishit. Unë jam një pacient, s'po du me dhënë emrin, 5 herë kam infarkt, kam pas infarkt, 5 herë, kam bypass, kam një basarinë në zemër. Alo. Po. Po dëgjojmë? Pyetje dashja mjekut. Cila është pyetja? E kuptuam problemet cilat i keni? Çka ju intereson? Unë jem një pacient prej Zvicrë. Zotri, dëgjojmë krejt që ke pas 5 infarkte, gjitha tjera. Çka tutje, veç mund të vazhdosh? Dashta tash kur po heci, po më nalët frima. Kjo është pyetja juaj, çfarë të bëni? Faleminderit. Faleminderit nga ana juaj. Është mirë në këto raste të bëhet një ekzaminim kardiologjik, në kuptim të bërjes së EKG-s, vendosjes të një holteri EKG, është një aparat i cili e incizon 24 orë punën e zemrës, apo EKG-n e bën, dhe në fund të kryet një ultrazot të shiqohet sa është forca e zemrës, të eliminohet komponenta kardiake për shkak të pengesave në frymarrje. Normal që mas janë të përjetuar 5 infarkte, ka stenta, ka bateri, pritet që të jetë aspekti kardiologjik prezent, mirë për gjithsesi është mirë të konsultohet edhe pulmologu. Përpara punën e mushkrive? Punën e mushkrive. Po, përmend ky zotriu, por ka dhe raste të tjera kur ndodhin 2, 3, 4, 5 infarkte. Por ka dhe raste të tjera kur ndodh një infarkt dhe pasojat mund të jenë shumë më të mëdha. Pse ndodh kështu? Si mund të jenë më me fat në fakt këta njerëz që i tejkalojnë gjitha këto infarkte? Infarkti varet gjithsesi, tham që vdekshmëria prej infarktit është dikun 30%. Prej tyne, mos ta përsërisim disa herë, vdekja është 50% ata që nuk mujnë ende me mbri. Krejt varet cilin e ka përfshi edhe në cilin nivel e ka përfshi. Sa ma poshtë jetë ngushtimi apo mbyllja, infarkti është ma i vogël. Edhe mundësia për me jetu është ma e madhe. Sa ma nalt jetë mbyllja, infarkti është ma masiv edhe vdekshmëria është ma madhe. Pra te varet pozicioni ku ndodh mbyllja e nësë gjakut. Pra te këta persona që kanë përjetu disa infarkte, shansat janë me qenë në pjesët e poshtme apo pjesët distale, ku përfshihet një zonë shumë e vogël, e cila nuk ndikon, nuk ka pasoja fatale. Kurse sa ma nalt jetë mbyllja, mundësia e infarktit është e përfshihet si një zonë shumë më të madhe, e cila qënë deri te vdekja momentale.
Apo si thuhet francesht e ka një fjali, thot infarkti akut i zemrës është sëmundja më kapricioze e njerëzimit, e cila din më zgjatë prej 3 minutave deri në 30 vite. Do të thonë të disa është vdekja momentane, fatkeqësisht, kurse disa gjatësia me stente me ashtu. Llogaritet sot se stentat e kanë shtyr jetesën në krejt botën, llogaritet diku 21 vite. Përpara e kemi ditë që është trajtuar infarkti akut. Përpara ka qenë qasja pasive ndaj infarktit akut. Do të thonë mjekët krejt kohën e kemi shiqur ka bën infarkti dhe me mundu komplikimet e infarktit në mjeku. Kurse sot me shku prapa atje. Çashtu. Kurse sot ne e udhëheqim procesin. Do të thonë dim ku është procesi, e dim ku është problemi, edhe në mënyrë aktive e rregullojmë atë problem. Do të thonë sot kemi një qasje neaktive ndaj infarktit. Por jo çdo herë në fakt gjatësia e stenteve pas një sulmi mund të jetë e njëjtë apo kjo varet edhe nga cilësia e stentit, varet sigurisht edhe nga mënyra jetesës që bën pacienti pas vendosjes së stentit. Kemi dëgjuar raste kur ai stent nuk është në funksion apo ndodh një mbyllje tjetër për një kohë shumë të shkurtë dhe në fakt nuk është bërë diçka e madhe me punën që është kryer. Te infarkti akut, do të thonë vendosja e stentit është zgjidhja akute e problemit. Stenti është një rrjetë metalike, e cila qëllimi i saj është me majtë enin e gjakut hapur, që më mund të më furnizu pjesa distale e muskujt zemrës me gjak. Edhe më herët e theksova që mundësia me ndodhë diçka në stent ekziston, ajo është më pak se 2% rasteve. Në fazat akute quhet tromboz në stent, kurse më vonë quhet restenoz. Do të thonë e ndodh më pak se 2% rasteve. Ringushtim. Duhet të marrë parasysh se procesi i aterosklerozës është proces progresiv. Ne nuk mundem ta ndalim procesin e aterosklerozës, mund ta ngadalsojmë, por ta ndalim gjithsesi nuk mundemi. Për atë krejt kohën tash kthehemi edhe në preventiven apo në praninë e faktorëve të rrezikut. Do të thonë na zgjidhim problemin akut, kurse krejt mandej varet që sa janë prezent prap faktorët e rrezikut të pacientit. Se ata faktorët e rrezikut e ngushtojnë enin e gjakut, jo stenti. Në stent ekziston mundësia më pak se 2%, kurse në enin tjetër kur nuk është vendosur stenti, do të thonë prania e faktorëve të rrezikut e ngushton enin e gjakut. Po, në qoftë se vendoset një stent dhe funksionon në rregull, pacienti po ashtu është i kujdesshëm dhe largohet nga faktorët e rrezikut, a janë gjasat e mëdha që një ngushtim në një enë tjetër të ndodhë? Ekziston mundësia. Do të varësisht kujdesit. Varësisht krejt prania apo mos prania e faktorëve të rrezikut. Mirë, edhe 2 telefonuesit e fundit do t'i marrim për sot. Alo? Nëse na dëgjon? Po presim pak. Alo? Po, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Keni pyetje për të ftuarin në studio? Pasta doktorin një përshëndet. Unë edhe nuk ka lidhje. Nuk dëgjum fakt, edhe një herë nëse mund ta bësh pyetjen. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Unë jam një grua nga Fushkësova, po ta një pyetje për burrin tem. Po. Dashta me bo se ky ka probleme me frymarrje shumë. Ky edhe kurren ka me probleme me frymarrje, po me zemër nuk e di me ka pas në herë infarkt, diç probleme ka gjithë me frymarrje. Ju ka të bëjmë smundje mushkrive, sigurisht? Shansat janë, se nëse në qetësi janë ankesat, atë shansat janë më shumë të mushnive. Se janë gjatë angazhimit fizik. Po, më besoj që duhet te pulmologu që të orientoheni për këtë problem. Falenderojmë, ju urojmë burrit tuaj shëndet mirë natyrisht, ndërsa ne marrim edhe një telefonues që do të jetë i fundit për emisionin e sotëm. Alo? Alo? Përshëndetje. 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 Jam një klient i Lazi, edhe unë kam të nxitur një stend, mirë jam me shëndet, vetëm ju përshëndes. Faleminderit shumë. Kuan e kemi të kufizuar dhe pak minuta deri në fund. Do të përpiqemi edhe në Facebook, ka vazhdimisht pyetje. Një person që ka pyet është rreth çmimeve të stenteve, ku thotë se në Kosovë çmimet janë shumë të larta, në qoftë se bëhet krahasimi vetëm me vendin fqinj, me Beogradin, ku thotë se atje një stent kushton 1.000 euro. Në VMA
e ka konkretizuar, kushton 1.000 euro, kurse tek netët të çmimet janë shumë të larta. A është kështu? Çmimet e stentave normal është çmimorja në spitalin, dallojnë. Mirë po ne jemi institucion, çmimet janë ndryshë në institucionet private, ndryshë në institucionet publike. Do të thonë, nëse do mi krahasu atë me VMA-n, duhet mi krahasu me QK-n. A ka stente në QK? Ka stente, kanë vendos, po kanë fillu edhe ata me vendos. Kurse unë mendoj që atje çmimi është më i ulët se sa çipi për me. E pse dallojnë këto çmime nga publiku? Po normal se shteti blen, shteti mbulon ato. Po, mbulon shteti, por çmimi duhet të jetë i njëjtë, sigurisht, vetëm se pagun edhe shteti në këtë rast participon. Po, normal. Sepse çmimi sigurisht është i njëjtë. Kurse te ne çmimet janë private, në atë kuptim që udhëheq spitali, bleni, menaxhon puna. Po, nëse bëhet krahasimi me spitale tjera private me vendet përreth, si qëndrojmë me çmimet? Unë mendoj që çmimet janë diku afër, se normalisht kur është bërë çmimorja në institucione private, ata me siguri kanë shqiqur edhe çmimorja në institucionet përreth, shteteve përreth. Edhe mendoj që aty sillen diku. Kurse për prendim është folim, se atje çmimet ndihet sa janë. Po, në bazë të standardit, sigurisht që edhe po çmimet janë më të larta. Ju spjegoni pacientëve dhe për cilësinë, sepse e dim që dallon edhe stenti lloji nga lloji tjetër, duke llogarit në kualitetin e saj. Gjithsesi para procedurës, pacienti e nënshkruan një flet miratim, së bashku me familjarët, mirë po pa nënshkruar ata, para se me nënshkruar atë, ne gjithsesi ju shpjegojmë nëse pacienti është në gjendje të mirë, ja shpjegojmë edhe pacientit, kurse familjarëve gjithsesi, ja shpjegojmë procedurën, rreziqet e procedurës dhe benefitin e procedurës. Me herët kanë ekzistuar edhe stentat metalik të thjeshtë, të cilët sot gati janë ka hiqen prej përdorimit. Në shumicën e rasteve më thonë, sot jemi ka përdorim vetëm stentat cilët janë të lyrë me ilaçe për shkak të rezultateve më të mira afatgjate. Sa përgjithësi mbas përvojës që keni dhe sa është gjatësia e një stenti? Stenti e ceka dhe me herët ka përmbajtje me qelikut me 100 vite. Stenti për shkak se ka përmbajtje me qelikut, ai ka gjatësinë sa qeliku natyrë, do të thonë është një gjatësi shumë e madhe. Po, por në organizmin e njeriut nuk e di se ka një... Do të thonë ma përpara vdes pacienti se stenti. Nuk e di, me qenë se pas sulmeve dhe pas tentimit, pas një kohë sërish ndodh diçka ndonjë defekt tjetër, qoftë në stent, qoftë në afërsi të stentit. Po, stenti është trupi huj. Do të thonë është i përbanë prej qelikut. A më vartë dhe kjo se si e pranë në organizmi? Aty është shkret problemi. Do të thonë në organizmin tenton mi gjujt stentin. Që kjo gjujtje apo largimi stentit manifestohet në fazat e para me trombozë stentit, kurse në fazat e mëvonshme me ringushtim stentit. Mirë por prapë se prapë, për shkak se stentet janë të lyen me ilaçe, mundësia me ndodhë këtu është shumë e vogël. Do të thonë ka arrit në 1.5, 1.6 ka ndodhur. Ky ringushtimi që po e përmendi pas një kohë, nëse nuk ndodh, do thotë menjëherë në këtë fazën e parë trombi, çka ndodh pas këtij ringushtimit apo tentimit? Shkenca ka zgjidhur edhe këtë problem, nëse në fazat e para ndodh tromboza stent, ndodhen në fazën e parë, do të thonë 24 orë, 48 orë, edhe ajo është e zgjidhshme, ku hihet me ballon, edhe fryhet, ngrimcohen trombet, edhe jepet një bar i cili i shkrin trombet. Eventualisht, nëse nuk arrihet rezultat, vendoset stent mbi stent. Kurse në fazat e mëvonshme ku është ringushtimi, prapë edhe e zgjidhet, faza parë apo elementi i parë është me ballon, nëse arrit rezultat optimal qëndrohet aty, nëse jo vendoset prapë stenti. Do të thonë edhe shkenca i ka zgjidhur këto probleme, se i ka menduar edhe komplikimet për më shumë mi zgjidhur edhe ato. Dhe në bazë të kësaj, në fakt, një person i cili vendos stenti, në fakt nga sulmi në atë pjesë të zemrës është i mbrojtur, sipas kësaj që po e thoni. 98.5% shkojnë rezultatet shumë mirë. 1-2% ndodhi këtu raste, të cilat edhe këtu kanë zgjidhje. Po, jemi në fund të këtij emisioni. Çka do t'i këshilloni të pacientët, ata të cilët fatmirësisht ende nuk kanë ndonjë problem me zemër, por edhe ata të cilët veç kanë vuajnë nga ndonjë sulm që kanë pas paraprakisht? Spari prapë kthehemi te preventiva, do të thonë një mënyrë jetese së shëndosh, pa praninë e këtyre faktorëve të rrezikut, e cila është gati e pamundur. Gati e pamundur. Mirë po gjithsesi ne duhet me insistu dhe duhet më bëjë si edukatë shëndetësore e popullatës, kurse nëse ndodh diçka, atëherë mundësisht pacienti i tillë të orientohet sa më shpejt në qendër ku bëhet hapja e enës së gjakut.
Sot në për literaturë neve në shkruan pacienti cili ka infarkt. Nuk duhet të dërgohet në për qendrat emergjencës, në për njësi koronare, ku nuk bëhet hapja. Do të thonë direkt duhet të shkojnë në një qendër të tillë cila e hapja e në gjakut sa më shpejt. Sa më shpejt hapet e në gjakut, benefiti është më i madh, jetëgjatësia është më e madhe. Po. Doktor, faleminderit atëherë që dha këto këshilla për shikuesit tanë. Faleminderit për thirrje. Ne do ta përfundojmë këtë bisedën me doktor Lulzim Brovina, internist kardiolog. Bashkëbiseduam për infarktin e zemrës, metodat e mjekimit, stentimin e kështu me radhë. Falenderojmë edhe shikuesit tanë. Këtu e përfundojmë programin e sotëm të mëngjesit. Faleminderit e mirupafshim.